Tv u zbulon detaje nga bulevardi i ri i Tiranës. Pas 10 ditësh hapen metrat e parë të investimit që do t'jap qytetit një tjetër dimension. Sipërfaqe të gjelbra, parqe argëtimi dhe zhvendosje një sër ndërtesash të rëndësishme në këtë zonë të Tiranës. Të shtunën do t'hapet sheshi Skënderbej. Ndize debati politik në Shqipëri. Kryeministri Edi Rama ju kërkon shqiptarëve të mos votojnë asnjë parti tjetër përveç socialistëve dhe demokratëve. Ndërkohë LSI akuzon Ramën se ka frikë nga zgjedhjet e lira dhe se po planifikohet blerja masive e votave. Bien depozitat e shqiptarëve në banka. Shkak bëhet ulja e normave të interesit. Banka e Shqipërisë publikon raportin me shifrat më të ulta të normave, sidomos në rastin e depozitave afatshkurtra. Interesat zbresin deri në vlerën 0.9%. Përshëndetje, u njohim më gjithësisht me lajmet. Zhvillime interesante politike sot gjatë fushatës. Nuk kemi pasur vetëm premtime elektorale, por përplasje të forta veçanërisht mes PS-s dhe LSI-s, ndërsa Partia Demokratike i ka akuzuar të gjithë se bëjnë cirk e nuk kanë program. Por minutazhin e plot me fushatën elektorale ndiqni në fund të këtij edicioni informativ. Kalojmë tani në zhvillimet e ditës së sotme. Besoj të gjithë ju kuriozon zona i stacionit të trenit aty ku po ngrihet bulevardi i ri i Tiranës. Si do t'jetë ai? Kur do të hapet plotësisht? Dhe si është konceptuar të shtrihet Tirana në këtë pjesë të paprekur më parë? Ju japim të gjitha detajet me vëzhgimin që ka bërë TV. E parashikuar si një nga zonat ku do të zhvillohet Tirana në 50 vitet e ardhshme, hapësira ku po ndërtohet bulevardi i ri ka tërhequr vëmendjen e përfaqësive diplomatike, bizneseve dhe ndërtuesve që kanë shprehur interesin për të zhvendosur pikërisht këtu. Këtë e tregon drejtori i investimeve të huaja në Bashkinë e Tiranës, Gensko Idheli, i cili thotë se kanë përfunduar 350 metrat e para të bulevardit të ri dhe parkimin nën toksor, të cilat do të hapen në 17 qershor. Parkimi nën toksor me 2 kate, i cili tashmë ka përfunduar, do të mundësoj parkimin për më shumë se 320 mjete. Kostoja për pjesën e parë të bulevardit shkon diku ke 18 milion euro, e kombinuar me parkimin në toksor, shtrimin e bulevardit, infrastrukturën mbështetëse, kemi të përfunduar gjithë hapësirat pedonale, gjithë hapësirat rekreative, kalimin e makinave, si dhe aksesin e makinave hyrje-dalje në parkimin në toksor. Bashkia ka menduar dhe ndërtimin e një parku që do t'i bashkëngjitet bulevardit në pjesën jugore. Ky është një bulevard i standardeve ndërkombëtare për sa i përket faktit që është 70 metra i gjerë, por vetëm 22 metra i takojnë makinave. Pjesa tjetër është në totalisht në favor të kalimtarëve, njerëzve që duan të bëjnë vrap, njerëzve që duan të përdorin biçikletën, sheshe rekreative. Ndërkohë punimet për bulevardin e ri, për 1700 metrash, pritet të përfundojnë në mesin e vitit 2018. Është një zonë ku për herë të parë në historinë e Tiranës moderne vjen zhvillimi infrastrukturor përpara zhvillimit individual, pra infrastruktura, rrugët, kanalet e aksesit, ujërat etj. Janë të përfunduara përpara se zhvillimi të arrijë këtu. Bulevardi i ri lidhet me projektin e lumit të Tiranës, ku punimet janë kryer në masën 90%. Janë 2 projekte që janë komponentë të së njëjtës kontratë dhe sipas Kojdhelit, brenda vitit të ardhshëm të 2 projektet do të kenë përfunduar. Por bulevardi është vetëm një nga investimet që po ndryshojnë Tiranën. Në këto 2 vite qyteti ka njohur edhe shumë projekte të tjera që nuk kanë kaluar pa zhurmë. Në 2 vitet e fundit, Tirana numëron investime të konsiderueshme që kanë ndryshuar jo pak, dhe po ashtu janë shoqëruar me debate të ashpra. Kujtojmë këtu një nga projektet më të debatuara që ka qenë parku i lojrave tek liçeni artificial, por debatet u shuan kur aty nisën të shkojnë dhe të shijojnë lodrat me mijëra fëmijë. Një tjetër pikë qendrës të Tiranës që do kujtohet si një nga zonat më të ndotura dhe të pasistemuara është ajo tek Pazari i Ri, dhe sot ajo nuk është më një treg me tezga të vjetra apo rrugë të pista, por është rinovuar dhe është kthyer në një zonë atraktive ku mund të shëtisësh apo të shijosh dhe një kafe. Po kështu dhe 2 liçenet në periferi të kryeqytetit, ai i Farkës dhe i Kasharit, janë rehabilituar dhe kanë nisur të përdoren për aktivitete të ndryshme dhe për kamping. E janë llogaritur që mbi 200.000 banor të kryeqytetit dhe periferive të kalojnë kohën e lirë në zonat e gjelbëruara të këtyre liçeneve. Gjithashtu, për herë të parë në kryeqytet është menduar dhe për udhëtarët, e prej pak muaj të gjithë personat që apo dalin nga Tirana kanë një terminal për autobuza dhe mjete të tjera, edhe fëmijët e zonave të ndryshme të Tiranës kanë këndë lojrash ku mund të kalojnë kohën e lirë.
Në këto 2 vite Erion Velia dhe stafi i tij kanë mundur të paktën në çdo njësi vendore të ndërtojnë një kënd për të vegjëlit, të cilët në fakt po i shijojnë lojrat në natyrë. Edhe pas 44 muajsh punime, 2 ditë më parë u inaugurua dhe Parku Olimpik i Tiranës, ku Rama dhe Velia ishin të parët që zhvilluan një lojë sportive. Projekti radhës është dhe sheshi Skënderbej që hapet të shtunën në 10 qershor. Lista e ndihmës ekonomike do të kalojë në një kontroll të rrept. Pas denoncimeve për shtime emrash në këmbim të votës familjare, është publikuar urdhri i parë i këtij lloji para datës së zgjedhjeve. Sa herë ka fushata elektorale, lista e përfituesve të ndihmës ekonomike zgjerohet. Në vitet e kaluara është vërejtur se kjo metodë është përdorur për të kumbyer me votat e familjes. Për të mos u përsëritur historia, këtë vit Ministria Teknike e Mirëqenies ka nxjerrë një urdhër të posaçëm. Ai konsiston në kontrollin e fondeve të ndihmës ekonomike. Në fakt, kjo ndodh për herë të parë në këto 27 vite, pasi më herët rastet abuzuese verifikoheshin pas zgjedhjeve dhe vëreheshin që gjatë muajve të fushatës ishin shtuar me mira emra të rinj dhe ishin shpenzuar më shumë para se plani. Ministria e Mirëqenies e mori këtë mas të fortë dhe për shkak se disa qytetarë kanë denoncuar raste abuzimi në disa qarqe të vendit, ku pagesa e ndihmës ekonomike apo ajo e personave me aftësi të kufizuara po ndahet pa merit edhe tek persona të tjerë. Ministria e Mirëqenies ka ftuar të gjithë qytetarët që hasen me raste të ngjashme të vijojnë të denoncojnë, por gjithashtu të raportojnë edhe nëse shohin punonjës të administratës në aktivitete politike gjatë orarit të punës. Të kurën depozitat në bankat shqiptare, shkak është bërë ulja e normës së interesit. Në muajin prill ajo zbriti në vlerën e 1%. Kush ka depozituar lek në bank për t'i kursyer, ka vënë re se këto muaj normat e interesit kanë pësuar rënje. Këtë gjë e konfirmon edhe Banka e Shqipërisë, e cila në një publikim të saj pohon se normat e interesit për depozitat me afat 1 deri 60 mujore kanë arritur në vlerën e 0.9%, por rënien më të theksuar e kanë depozitat 48 mujore, interesi të cilave zbriti nga 3.04% në 1.7%. Kjo zbritje e interesit i ka shtyrë individët që të zhvendosin kursimet e tyre në depozitat afatgjate, pasi interesat aty janë më të larta. Vitet e fundit interesat kanë pësuar rënje të njëpasnjëshme, derisa arritën në pikën e sotme. Depozita 1 vjeçare në muajin prill kishte një interes prej 0.81% nga 5% që ka qenë vite më parë. Kjo ka reflektuar edhe në rënje e depozitimit të parave në bank, pasi individët kanë nisur të mos i shohin si një alternativë për të ruajtur paratë e tyre. Sipas të dhënave, depozitat janë reduktuar me 105 miliard lek. Në blogun e lajmeve nga vendi kemi përmbledhur disa nga informacionet e tjera të ditës. Jo vetëm pjesëtar, por edhe koka të rrjetit të trafikut të drogës. Shqiptarët përbonin gjysmën e grupit të madh ndërkombëtar të narkotrafikut të arrestuar nga policia italiane. Operacioni që kishte nisur që në vitin 2012 kishte vënë në hetim 61 persona, ku 37 ishin shqiptar, por policia ka bërë publike vetëm disa nga emrat e tyre, të cilët dyshohet të jenë edhe drejtuesit e organizatës. Kush ka menduar të udhëtojë sot drejt Elbasanit do të gjetë të bllokuara disa rrugë të tij. Policia ka bërë bllokimin e tyre për të rritur sigurinë në ndeshjen e futbollit midis Slovenisë dhe Shqipërisë në Elbasan Arena. Policia e Elbasanit u ka bërë thirrje qytetarëve që të minimizojnë lëvizjet me makina brenda qytetit. Pas gjetjes së 2 fëmijëve amerikan, shumë detaje të tjera kanë dalë në shesh. Nën praninë e psikologëve, ata kanë rrëfyer se ishin larguar me dëshirë nga shtëpia, pasi nëna e tyre i dhunonte për shkak të diferencës në ngjyrë me fëmijët e tjerë. Policia ka pohuar se në trupin e fëmijëve janë gjetur shenja të dhunës dhe se pas kësaj dëshmie kanë arrestuar nënën e tyre. Sipas uniformave blu, ajo kishte 7 fëmijë, 4 nga të cilët i kishte birësuar. Le të ndjekim tani thënien e ditës. Po unë që nuk kaloj asnjëherë me semafor të kuq, mos ndoshta jam kundër ndërtimit të shkollave, rrugëve, spitaleve e të tjerë. Publikohet raporti sekret për ndikimin rus në punët e brendshme të Maqedonisë, e përfshirë edhe ambasada dhe media. Shtohet numri të prekurve nga astma, vetëm në Itali ka 3 milion të sëmurë. Publikohen dokumente sekrete që flasin për një ndërhyrje të Rusisë në çështjet e brendshme të Maqedonisë. Ato flasin për një numër spionësh dhe diplomatësh që janë investuar edhe me ndihmën e mediave vendase në përhapjen e propagandës dhe ndikimit rus.
Rusia po kërkon të rrisë ndikimin e saj në vendet e Ballkanit duke provokuar mosmarrëveshje dhe tensione. Spionët dhe diplomatët rusë kanë qenë të përfshirë në një përpjekje gati 10 vjeçare për të përhapur propagandën dhe për të provokuar mosmarrëveshje në Maqedoni. Kështu shkruan gazeta britanike The Guardian, e cila bazohet në informata sekrete nga shërbimet sekrete të Maqedonisë. Dokumentet e zbuluara sugjerojnë se qëllimi i Kremlinit është të ndalojë vendet e Ballkanit që të bashkohen me NATO-n dhe t'i largojë ata nga influenca perëndimore. Raportet gjithashtu tregojnë përpjekjet e inteligjencës serbe për të mbështetur nacionalistët pro-rus dhe anti-perëndimor në Maqedoni. Përpjekjet ruse dhe serbe për të larguar Maqedoninë nga perëndimi kanë kontribuar në krizën politike dhe etnike të gjatë të vendit. Ky aktivitet ka nisur që në vitin 2008, kur Maqedonisë nuk i mundsua hyrja në NATO, kur Greqia i vendosi veton për shkak të çështjes së emrit. Sipas dokumenteve, agjentat e Rusisë janë vendosur në Shkup, duke u infiltruar në institucione shtetërore, ndërkohë që ata bashkëpunojnë edhe me agentë serb. Në dokumente del edhe emri i ambasadorit rus, i cili sipas inteligjencës maqedonase po trumbeton idenë e krijimit të një grupi ushtarak neutral në vendet e ish Jugosllavisë. Gjermania shpërson masat kundër terrorizmit. Qeveria vendosi të ulë moshën e personave që do vije në hetim nga 18 në 14 vjeç, duke parë faktin se edhe terroristët angazhojnë mosha të vogla në sulme. Gjermania po i druhet sulmeve të mundshme terroriste pas sulmit të fundit në Londër. Autoritetet po diskutojnë të vendosin masa më të ashpra mbi këqyrjeje në mjediset islamike, ku risi do të përbëjë edhe mbajtja në vëzhgime të miturve. Qeveria gjermane vendosi ta ulë nga 18 në 14 vjeç moshën e personave që mund të monitorohen dhe hetohen, ndërsa Landi i Bavarisë shkoi më tej me pretendimet që në rast dyshimi, me vëmendjen e organeve hetimore të vendosen edhe të mitur të moshës 12 vjeçare. Megjithatë, kryetaria e Këshillit Gjerman të Federatës, kryeministre e Landit, Plavc Malu Dreyer, e kritikoi propozimin e bërë nga ministri i brendshëm i Bavarisë, Joachim Herrmann, për të ulur edhe më tej moshën e personave që mund të mbikëqyren. Sipas saj, radikalizimi i fëmijëve me qëllim është një realitet i hidhur, por rëndësi kanë masat paralajmëruese. Në Gjermani, organet kompetente tregojnë se ISIS i ka shtuar në mënyrë të veçantë përpjekjet për rekrutimin e grave dhe fëmijëve. Një rol specifik në këtë gjë luajnë rrjetet sociale dhe grupet në WhatsApp. Nuk reshtin omazhet pranë vendit ku ndodhi sulmi terrorist në Urën londineze. Buqetat me lule si homazh ndaj viktimave janë panorama më normale e këtyre ditëve. Kompanitë ajrore në Katar ndërpresin fluturimet drejt vendeve që shpallen vendet e izoluara. Ky dhe të tjera informacione në bllokun e lajmeve nga bota. Pas ndërprerjes së marrëdhënieve diplomatike nga disa shtete kundrejt Katarit, ka ardhur edhe reagimi i këtij të fundit. Kështu kompania ajrore Qatar Airways njoftoi se ka ndërprerë të gjitha fluturimet drejt Arabisë Saudite, Emirateve të Bashkuara Arabe, Bahreinit dhe Egjiptit. Këto të fundit akuzuan Dohan zyrtare se po ndihmon grupet ekstremiste, përfshirë edhe ISIS. Autoritetet britanike kanë identifikuar edhe terroristin e tretë në masakrën me 7 viktima dhe 48 të plagosur që ndodhi të shtunën në mbrëmje në Londër. Ai është 22 vjeçari Youssef Zauba, me origjinë nga Maroku. 2 autorët e tjerë janë tashmë të identifikuar nga ana e policisë. Zauba mësohet se është arrestuar një vit më parë në Itali, por nuk është marrë në konsiderat nga inteligjenca britanike. Ish kreu i klanit mafios të Corleonesve Salvatore Rina, ose siç njihet ndryshe Toto, mund të lirohet nga burgu, edhe pse i dënuar për jetë për një sër krimesh, ish bosi i Cosa Nostras, tashmë në moshën 86 vjeçare, mund të fitojë lirim për shkak se e drejta për të vdekur me dinjitet i garantohet çdo të burgosuri në Itali. Kjo është e konfirmuar edhe nga gjykata e kasacionit në shtetin fqinj. Për të gjithë ata që nuk kanë mundur të informohen me zhvillimet më të fundit, përcjellim lajmet kryesore në web. Indivi.al publikohen dokumentet. Në Ballkan mund të shpërthejë lufta. Opinion.al u shkarkuan nga ministri i PD-s 3 drejtor burgjesh, siguria kombëtare në rrezik. Syri.net, në fshatrat serbe burrat paguajnë për nuse shqiptare. Lapsi.al, 3 gabitës futen në banesën e 78 vjeçarit dhe në kërcënimin e armës i marrin 850 euro. Newsbomb.al, Tritan Sheu akuzat rënda ndaj Mirela Kumbaros, ndërhyrje abuzive e ministres së kulturës, ftesë pa firmë e vul. Jeta Shqef alarmohet bota nga pamje tronditse, ISIS torturon pengjet.
Kalojmë tani në hapësirën tonë sportive. Kuqezint mposhte në shtëpi u mbet miqësore me Francën U21. Shpresat e Shqipërisë u mbasin miqësoren e luksit me Francën. Në Selman Stermasi, 21 vjeçarët e Alban Bushit ishin të pafuqishëm ndaj francezëve, të cilët shënuan 2 herë në pjesën e parë dhe 1 gol në të dytën. Në testin përpara sfidës kualifikuese ndaj Estonisë, trajneri kuqezimve të rinj Alban Bushi bëri disa eksperimente në formacion, ndërsa i dha mundësinë e deputimit Albidokës. Rastin më të mirë në këtë sfidë për Shqipërinë e 21 vjeçarëve e krijoi sulmuesi i Vllaznisë Rubin Hebaj, që i ardhur në fushë nga stoli në minutën e 76 nuk gjeti dot goditjen fituese pas një aksioni të bukur të shpresave, pasi parabola e tij përfundoi jashtë për fare pak. Deri në fund, sfida e Selman Stermasit nuk prodhoi më gola për Shqipërinë që u mposh 3-0 nga Franca në këtë miqësore luksi. Në rubrikën In Topic do t'ju njohim sot me 5 golat më të bukur në Champions League. Rritje rekord e numrit të prekurve nga sëmundja e astmës. Vetëm në Itali numërohen 3 milion të sëmurë. Numri i personave të prekur nga astma është rritur gjatë viteve të fundit. Shifrat zyrtare në Itali flasin për 3 milion persona që vuajnë nga astma. Ndërkohë mendohet se numri është edhe më i madh pasi shumë italianë nuk janë ndjekur në spital ose nuk janë vizituar tek specialistët mjekësor. Edhe pse astma është një sëmundje kronike nga e cila nuk mund të shërohesh, një terapi e dur dhe mënyra e jetesës ju ndihmon që të kontrolloni simptomat. Astma është një sëmundje kronike inflamatore e rrugëve të frymëmarrjes që ka një komponent gjenetik. Simptomat mund të ndryshojnë nga personi në person. Fillimisht pacientët mund të përjetojnë koll të thatë dhe të rrëmbyer, që shoqërohet me një mungesë të frymëmarrjes. Në disa raste jep ndjenjën e një shtrëngimi në gjoks, vazhdon gjatë gjithë ditës dhe përkeqësohet kur ekspozohen ndaj alergeneve të caktuara. Sipas dhënave të fundit, më pak se 30% e pacientëve italianë ndjekin terapinë me medikamente. 56% i përdorin ilaçet vetëm kur ndjejnë rrezikun e një sulmi akut, ndërkohë që 12% nuk ndjekin një terapi të përcaktuar. 1/4 e pacientëve me astmë nënvlerësojnë seriozitetin e vërtetë të sëmundjes. Japonezët kanë zbuluar një aplikacion që do t'i jap fund varësisë që fëmijët kanë ndaj teknologjisë. Smartphone i quajtur Otomos lejon prindrit që të kontrollojnë përdorimin e përditshëm të fëmijëve. Kompania planifikon të fillojë shitjen e tij në fund të muajit gusht. Një kompani japoneze ka zhvilluar aplikacionin që do t'i jap fund varësisë që fëmijët kanë ndaj teknologjisë. Kjo kompani teknologjike ka zhvilluar një smartphone të dizajnuar për të ndihmuar prindërit të mbrojnë fëmijët e tyre. Smartphone i quajtur Otomos lejon prindërit që të kontrollojnë përdorimin e përditshëm të fëmijëve. Kompania planifikon të fillojë shitjen e këtij smartphone në fund të gushtit 2017. Otomos, i cili lejon prindërit të vendosin kufizime kohore dhe të parandalojnë fëmijët që të përdorin telefonin e tyre gjatë ecjes. Prindërit mund të përdorin smartphone-in e tyre për të kontrolluar përdorimin e përditshëm të telefonit të fëmijës. Nëse fëmija i tyre përpiqet të kalojë limitin, telefoni automatikisht hyn në modalitetin e fjetjes. Telefoni mbyll ekranin duke mos lejuar fëmijët që të hyjnë sërish në të, për të lundruar në internet apo për të luajtur. Por nëse prindrit nuk kanë smartphone, kontrolli mund të bëhet nga një faqe interneti. Interneti ka edhe anën e tij pozitive. I ashtu quajtur i fshati Ylbert në Indonezi po bëhet i famshëm fal qeverisë lokale dhe promovimit të saj në internet.
Nga lajmet e showbizit do të ndiqni, vajza e Beyoncé dhe Jay-Z ka vjedhur spektaklin në recitalin e baletit të shkollës së saj. Ndërkohë, Wonder Woman është heroina e box office këtë fundjavë. Blue Ivy Carter po ecë në gjurmët e një superylli. Vajza e Beyoncés dhe Jay-Z ka vjedhur spektaklin në recitalin e baletit të shkollës së saj, pasi videot e eventit ishin vetëm për të. Nëse veshja e saj ishte njësoj si vajzat e tjera balerina, Blue Ivy nuk i kishte kapur flokët, por i kishte lënë lëshuar. Njësoj si e ëma, ajo ka performuar mjaft bukur, u duket se skena është si shtëpia e saj. Pamela Anderson është e njohur për pozat e saj para aparatit fotografik, por së fundmi e shohim ndryshe 49 vjeçaren. Ajo është bërë fotografe e djalit të saj, Dylan Lee, 19 vjeç, i cili aspiron të bëhet model. Ajo ka bërë disa foto të djalit të saj për Oda Magazine. Fotot me ngjyra janë bërë nga Diego Villarreal për të treguar Pamelën për herë të parë pas kamerës, ndërsa fotot bardhëzi janë të bëra nga Pamela vet. Wonder Woman është heroina e box office këtë fundjavë. Ekranizimi i ri i gruas me fuqi të jashtëzakonshme ka sjell $100 milion fitime nga shitja e biletave në Shtetet Bashkuara dhe Kanada, duke e kthyer filmin në debutimin më të suksesshëm të një regjizore femër. Patty Jenkins theu edhe rekordin e 50 Shades of Grey, i cili grumbulloi $85.1 milion në vitin 2015. Kryeministri Edi Rama ka bërë sot një kthes të papritur në deklaratat e tij, ndërsa etiketon si çuna të mirë si Berishën ashtu edhe Lulzim Bashën. Por kësaj radhe Rama ka shigjetuar partitë e vogla, e duket se ka më shumë me aleatët qeverisës, specifikisht me LSI-n. Kryeministri Edi Rama mirëpret votat edhe për Partinë Demokratike, por vetëm ato mos të shkojnë për partitë e vogla, duke përcjell kështu një mesazh direkt edhe për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Mirë po doja. Hajde. Po këto partitë e tjera çfarë duan këto? Po për çfarë do jepni vota partive që i duan votat vetëm që të marrin zyrat? E të punsojnë njerëz pa aft. Mos çoni vota tek partitë e vogla. Mos çoni vota kot. Duket se marrëveshja 18 majit ka shërbyer edhe për një tjetër çështje. Edi Rama ka ndryshuar qëndrim për Sali Berishën. Sigur ta kishte fillu Saliu këtë, çerek shekulli përpara. Ktu sot do ishte kështu, do ishte Zvicër, gjithë tropoja. Po nuk e filloi. Nuk e filloi. Se ka menuar ata në xhep i kapun, nuk ka problem. Lejer që nuk është burri keq të asaj, po nuk di me bëhet punë. Edhe për kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, kundërshtari i tij politik, duket se ka ndryshuar mendim. Tani unë Lulin e njofta. Mbesoni. Nuk është djali keq. E ndërsa papritur Rama konsideron si çuna të mirë Berishën dhe Bashën, ata që ka vënë në lojë përmes një fotoje në Facebook janë aleatët me të cilët ka qeverisur këtë mandat. Ka shpërthyer në deklaratën më të ashpër deri tani Lëvizja Socialiste për Integrim kundër kryeministrit Edi Rama dhe Partisë Socialiste. Deputetja Silvia Çaka akuzoi Ramën se ka frikë nga zgjedhjet e lira, e shkon më tej ndërsa deklaron se po planifikohet blerje masive e votave. Lëvizja Socialiste për Integrim ka lëshuar deklaratën më të fortë kundër Edi Ramës. Kryepolici i rilindjes, Edi Rama, erdhi dje në Berat, i qartë në qëllimin e tij për të provokuar, i tmerruar nga rritja dhe forca e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe e rinis në qarkun e Beratit. Për herë të parë, LSI flet edhe për listat e kandidatëve të propozuar nga Edi Rama. Edhe pak gra me vlera socialiste dhe zonja të vërteta të majtës, u fshin pabesisht nga listat për deputetet e Partisë Socialiste, duke u zvendësuar nga vajzat e korridoreve të rilindjes dhe biznesmenët e ndërgjinj. Për LSI-n, tmerri më i madh i kryeministrit janë zgjedhjet e lira të ndershme. E për këtë, sipas Silva Cakës, kryeministri Rama nuk donte që Partia Demokratike të merrte pjesë në zgjedhje. Ai bëri çdo përpjekje që opozita të mos hynte në zgjedhje, me qëllim shkatërimin e opozitës dhe manipulimin e zgjedhjeve përmes përdorimit të segmenteve të policisë të lidhur me grupet kriminale të drogës. Është vetë kryepolici që planifikon blerje votash masive duke përdorur çdo mjet të pushtetit. Ndërsa e akuzoi direkt kryeministrin Rama se e ktheu rilindjen në ndërmarrjen më të madhe të drogës, Silva Caka preku edhe çështjen e reformës në drejtësi. Me sa duket, ai ka panik edhe nga vetë zbatimi i plot i vettingut, që shqiptarët e presin me padurim për t'i dhënë fund arrogancës dhe padrejtësisë së pushtetit oligarkik, kriminal dhe klientelist.
A deklaroi kryeministri pak kohë më parë se koalicioni me LSI-n ishte 100% i sigurt dhe tani ka ndryshuar mendim, vetë Rama mohon një gjë të tillë. Për ata që janë të pavendosur mund të ndjekin deklaratat dje dhe sot dhe të vendosin vetë. Zoti kryeministër, në intervistën tonë kur ju bën ndryshimet e para në qeveri, pra ndryshimet e 4 ministrave, 14 mars mos gaboj, ju patë pyetur nga 1 deri në 10. Sa i sigurt jeni për aleancën me LSI? Nga 1 deri në 10, me që ma bërë kështu pyetjen 10. Numëroj vetë? 10. Numëroj vetë? Ju më thatë nga 1 deri në 10, unë kam ngritur duar dhe nuk kam thënë a është 1 është 10. Batut e bukur ishte ta vlerësoj. Pra, po përgënjeshtroni veten, po thoni kjo përgënjeshtruar duar 10 nuk është 10. Nuk e përgënjeshtroj veten, por nuk e kam thënë ashtu siç thoni ju. Me që ma bërë kështu pyetjen 10. Numëroj vetë, dhe nuk kam thënë a është 1 është 10. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka sqaruar se marrëveshja e 18 maj do t'i shërbejë vendit për të burgosur zyrtarët e korruptuar. Ndërsa akuzon majorancën se nuk ka program, Basha merret personalisht me Edi Ramën që sipas tij bën cirk e spektakël, por jo politik. Marrëveshja 18 majt i ka bërë një shërbim të madh vendit, kështu deklaroi kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Zyrtarët që abuzojnë me funksionet e tyre kanë më shumë shans të përfundojnë në burg se sa në parlament. Kryedemokrati bëri dallimin mes fushatës së opozitës dhe partive qeveritare. E shikoni Edi Ramën nga mëngjesi deri në darkë, do gjithë vëmendjen për veten e tij, me batut, me barsalet, me karikatur, me veshjen e tij, me gjithë shka do vetëm të ketë qendër vëmendjes veten e tij, vetëm veten e tij. Ai tjetri mori daullën kukës e pat. Mungesa e programit dhe një bilanci pozitiv është dhe arsyeja se përse kryeministri Rama refuzon debatin. Refuzon debatin. Prandaj keni parë e do të shikoni vetëm spektakël, vetëm estrad, vetëm batuta që të merreni dhe ju me batutat e tij. Si e tha, çfarë tha, elefanti, zebra, arusha mira, vertikalja, tutat, qitjanet. TV u zbulon detaje nga bulevardi i ri i Tiranës. Pas 10 ditësh hapen metrat e parë të investimit që do t'jap qytetit një tjetër dimension. Sipërfaqe të gjelbra, parqe argëtimi dhe zhvendosje një sër ndërtesash të rëndësishme në këtë zonë të Tiranës. Të shtunën do t'hapet sheshi Skënderbej. Dize debati politik në Shqipëri, kryeministri Edi Rama ju kërkon shqiptarëve të mos votojnë asnjë parti tjetër përveç socialistëve dhe demokratëve. Ndërkohë LSI akuzon Ramën se ka frikë nga zgjedhjet e lira dhe se po planifikohet blerja masive e votave. Bien depozitat e shqiptarëve në banka, shkak bëhet ulja e normave të interesit. Banka e Shqipërisë publikon raportin me shifrat më të ulta të normave, sidomos në rastin e depozitave afatshkurtra. Interesat zbresin deri në vlerën 0.9%. Ju sa po keni ndjekur news në TV, për më shumë ju sugjerojmë që na vizitoni edhe në intv.al. Ne bashkë sigurisht do të shihemi.